Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Tensione në kuvendin e Maqedonisë së Veriut. Tentativa për të vendosur në votim kandidatin për anëtar në Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve, Zulfia Dili, shkaktoi reagimin e opozitës shqiptare. Opozita kundërshtoi me revolt, pasi sipas tyre ky vendi zbrazët në komision i takon opozitës shqiptare, respektivisht Lidhjes Europiane për Ndryshim. Vazhdojnë dhe për një muaj masa për shmimet e garantura të produkteve ushqimore dhe pijeve alkoolike në Maqedoninë e Veriut. Vendimi është marrë në mbledhjen e fundit qeverisë. Kjo do të thotë se qytetarët dhe për një muaj prodhimet bazë do të blejnë 10% më lirë se sa kostoje në tregun real. Kjo masu vazhdua si pasoj e mosmarjes në kohë të miratimit të ligjit për parandalimin e tregtisë jo korrekte dhe që pritet të jap fund keq përdorimeve të tregtarëve dhe furnitorëve në industrinë ushqimore. Ministri Kreshnik Bekteshi tha se propozim ligji është dorëzuar në kuvend me flamur europian dhe pritet që gjatë janarit të miratohet. Opozita në Maqedoninë e Veriut akuzon Bëdin se po diskriminon shqiptarët me mbi 100 milion euro në shëndetësi. Nga Lëvizja Demokratike Izet Mexhiti thuhet se mjetet e ndara për spitalin e Tetovës, shtëpinë e shëndetit dhe qendër për shëndet publik në Tetovë janë 25 milion euro më pak se në institucione shëndetësore të qyteteve të tjera për vitin 2022. Prandaj dhe qytetarët përballen me kushte shumë të këqija kur kërkojnë shërbime shëndetësore. Rajoni. Vetëvendosja është gati të pranojë sfidën e opozitës për të shkuar në zgjedhjet parakohshme. Deputeti i saj, Adnan Rustemi, në një konferencë për mediat, bashkë me shefin e grupit parlamentar të kësaj partie, Mimoza Kusare Lila, listoi kushtet ligjore në të cilat mund të shkohet në zgjedhjet parakohshme. Vetëvendosja është e gatshme kurdo që krijon rrethana për zgjedhje të parakohshme, sepse zgjedhjet e parakohshme kanë një dimension të rrethanave kur ato mundsohen ose krijohen. Kushtetuta e parashet këtë situata. Unë nuk shoh indikacione për një zgjedhje nëse ka eventualisht ndonjë nis nga opozita për mocion në mosbesimi për qeverinë dhe ka sukses, pa dyshim që vendosja është edhe gatshme dhe përgatitur për të marrë pjesë në zgjedhje. Megjithatë, sipas tij, kjo qeveri do të shkojë deri në fund të mandatit të saj. Opozita në Kosovë vion kritika ndaj qeverisë për kushtet e pranimit të marrëveshjes me Serbinë. Partia Demokratike pretendon se qeveria Kurti hoqi dorë nga kushti gjerman për një marrëveshje ligjërisht e detyrueshme me Serbinë. Ish ministri i jashtëm i Kosovës Enver Hoxha shkruan se qeveria e Kosovës ka pranuar një marrëveshje që jo vetëm nuk është ligjërisht e detyrueshme, por nuk ka asnjëjë të ndërsjellë. Qeveria e Serbisë vendosi të lejojë lëvizjen e lirë për të gjitha automjetet me targa RKS. Këtë e ka bërë të ditur drejtori i zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë Petar Petković, megjithëse përmend që kjo nuk nënkupton njohje të shtetit të Kosovës. Lejimi i të gjitha automjeteve të regjistruar nga institucionet e përkohshme të vetë qeverisjes në Prishtinë për të marrë pjesë në komunikacion në rrugë bëhet ekskluzivisht për arsye praktike, me qëllim që të lehtësohet pozita e individëve dhe të mundësohet lëvizja e tyre e lëvizjes, dhe kjo nuk mund të interpretohet si njohje e shpallje një anshme pavarësisë të ashtuquajturës Kosovë, nuk paraqykon përcaktimin e statusit përfundimtar dhe nuk mund të interpretohet si pëlqimi Beogradit për të devijuar me të drejtat e garantuara me rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Vendimi për të lejuar targat e Kosovës në Serbi vjen në një kohë që në Beograd ka përfunduar protesta e 9 radhës e opozitës e mbledhur rreth koalicionit Serbia kundër dhunës dhe qytetarëve. Protesta, e cila u zhvillua për shkak të parregullsive zgjedhore, kishte nisur përpara se listë Komisioni Republikan të zgjedhjeve, ku kolona e protestuesve ka shkuar drejt Pallatit të Drejtësisë. Kërkesa kryesore është lirimi i studentëve, rreth 30 prej tyre të arrestuar pas protestës të zhvilluar të dielën, raporton Agjencia e Lajmeve Danas. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Krishtlindja bashkoi në tryezën e Bashkisë së Tiranës përfaqësuesit të komunitetit të krishterë në Shqipëri. Kryebashkiaku Erion Veliaj mblodhi së bashku një darkë festive, krerët e besimit të krishterë dhe i falenderoj për mbështetjen që i ka dhënë bashkisë në këto vite. Kështu që në emër të kësaj familje të krishterë, dua që t'ju falenderoj gjithve për shërbesën tuaj, aty ku Perëndia ju ka thirrur që të shërbeni, aty ku kaloni ditët tuaja, kohët tuaja, në disa raste është janë zonat ndryshme të Shqipërisë, në disa raste janë shtresa ndryshme të popullsisë, në disa raste janë kohë të çuditshme si pandemia, si tërmeti, si historitë jashtëzakonshme, si lufta, edhe unë besoj që Perëndia na sprovon në secilën prej këtyre eksperiencave. Ndërsa presidenti i vllazërisë ngjyllore shqiptare Erges Biti u ndal në mesazhin që përcjell Krishtlindja. E çfarë do të thotë që ka lindur një shpëtimtar për ne? Do të thotë që shpresa është në mesin ton, sepse Krishti apo Krishtlindja ka të bëjë me shpresën.
Shpresa është në mesin ton, shpresa është në mes të shoqërisë ton, shpresa është në mes të Tiranës on, në mes të Shqipërisë on, sepse Krishti ka lindur për ne. Edhe Krishtlindja ka të bëjë me sjelljen e dashurisë në mesin ton, me sjelljen e paqes në mesin ton, dhe sjelljen e gëzimit në mesin ton. Hapet tuneli i Morizit pjesë e rrugës së Arbrit që lidh Shqipërinë me Maqedoninë e Veriut. Pas 55 muaj zhgërmimi është parë drita në fund të tij. Tuneli është i gjatë 3.7 km dhe për të puna filloi në vitin 2019. I pranishëm në përfundim të hapjes së tunelit, kryeministri Edi Rama, i shoqëruar nga zëvendës kryeministre Belinda Balluku, tha se shpresonte që ai të vijë në funksion vitin e ardhshëm. Dalja e dritës nga bashkimi i të dy anëve të kantierit më sfidues të punëve të mëdha publike është çasti i shumëpritur, një përpjekje të zgjatur nga gjeologjia tetë e pafavorshme, e cila ka sjell shtyrjen e përfundimit të plotë të rrugës së Arbrit, shkruan Edi Rama. Numri 2 qeverisë shqiptare Belinda Balluku tregon se vështirësia e nhasur për shkak të gjeologjisë së terrenit dhe rëshidjes së dherave. Janë përdorur më shumë se 2600 ton hekur, pasi ka qenë shumë e nevojshme që të strukturohej në një mënyrë tillë për të qëndruar, pasi hapi fillonte dhe binte për shkak të gjeologjisë argjelore që ka, dhe duhet të themi faktin që kjo është zona ujmbajtëse e Tiranës dhe këtu prurjet gjatë dimrit brenda në tunel kanë arritur deri në 1000 litra për sekond. Vendimi i gjykatës së lartë në Shqipëri për të rikthyer në apel shqyrtimin e çështjes së vulës dhe logos Partisë Demokratike shkaktoi reagimin e demokratëve. Zyrtarisht nga PD thuhet se kjo çështje po mbahet peng i procedurave juridike, sipas Elis Blu. Vendimi i gjykatës së lartë është një tjetër hap drejt vendosjes së drejtësisë së vonuar. Partia Demokratike mbetet e bindur se kjo çështje peng i procedurave juridike do të gjejë zgjidhjen e dur ligjore pa vonesat e shkaktuara nga ata që minojnë drejtësinë dhe të tjerët që i tremben forcimit të opozitës, thuhet në reagimin e strukturave të mbështetura nga Lulzim Basha. Ndërsa lideri demokratëve priti me protestë në rrugë vendimin për rishqyrtimin në apel të çështjes së logos dhe vulës Partisë Demokratike, Berisha akuzoi pushtetin për kapje të gjykatave duke u kthyer në një mjet të kryeministrit Edi Rama. Është kjo gjykatë mbrapa meje, mbrapa nesh, vegjël e Edi Ramës, e cila sot po përdoret për të masakruar arritjen më të madhe të shqiptarëve, simbolin e pluralizmit politik. Krahasaj, lideri demokrat nuk haroi të kritikonte dhe rolin e pasardhësit të tij Lulzim Basha për rikthimin e opozitës në pushtet. A ka njëri të lirë sot që të mendojë se Lulzim Brava do bëjë një opozitë duke i dhënë simboli i Partisë Demokratike? Kritika pati dhe mbi pretendimet e SPAK për kërkesën ndaj gjykatës me synim vendosjen e tij në kushtet e arrestit të shtëpisë. Por më thoni ju mua, pse do të shka kyçur pas një provë fakt apo dokument në shtëpisë Sali Berisha? Vetëm se i ka kallë bashkë me ju të merrin Edi Ramës. Por para mbështetësve të tij, Sali Berisha paralajmëroi nisjen e një kapitulli të ri dhe se protesta do të përhapen në çdo skaj të vendit. Bota. Izraeli bën thirrje për çmilitarizimin e ripit të Gazës dhe krijimin e një zone të përkohshme të sigurisë brenda territorit pas përfundimit të luftës. Ofir Gendelman, zëdhënës i kryeministrit Benjamin Netanyahu, kërkoi që Gaza të kthehet në një zonë të çmilitarizuar. Sipas tij, Izraeli duhet të sigurojë që enklava bregdetare kur nuk do të përbëjë një bazë për të nisur sulmet. Kjo do të kërkojë krijimin e një zone të përkohshme të sigurisë përgjatë kufirit të Gazës me Izraelin, tha Gendelman. Ai gjithashtu bëri thirrje për formimin e mekanizmave të inspektimit përgjatë kufirit midis Gazës dhe Egjiptit për të parandaluar kontrabandën e armëve në territor. Në të ardhmen, Izraeli do të mbajë përgjegjësi për sigurinë e ripin e Gazës, tha Gendelman. Operacionet izraelite në Gaza ishin temat e diskutimit mes këshilltarit për sigurinë amerikane në shpinë e bardhë Jake Sullivan, me ministrin izraelit për çështje strategjike Ron Dermer. Përmes tyre synohet përmirësimi i kushteve humanitare të civilëve në Gaza dhe rifokusimi në objektivat me drejtuesit e Hamas, më tepër se në një ofensivë në shkallë të gjerë. Pjesë e diskutimeve ishin edhe mundësitë për lirimin e pengjeve në Gaza dhe projektet për një qeveri afatgjatë. Diskutimet vinë një kohë kur Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara miratoi javën e kaluar një rezolutë që bën thirrje për shpërndarjen e ndihmave në ripin e Gazës. Në përpjekje për gjetjen një zgjidhje për ripin e Gazës dhe lirimin e pengjeve të marrë nga Hamas, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden pati një bisedë me sheikun e Katarit Tamim Bin Hamad. Sipas shtëpisë së bardhë, bashkëbiseduesit nënvizuan nevojën për lirimin e të gjithë pengjeve që mbahen nga Hamas, ndërsa pjesë e diskutimeve ishin mbi mundësitë për shtimin e ndihmës humanitare në Gaza. Deri më sot, Katari ka luajtur një rol kyç në ndërmjetësimin Izrael-Hamas për arritjen e një armpushimi dhe lirimin e pengjeve.
Izraeli nuk do t'u japë më automatikisht viza punojësve të organizatës së Kombeve të Bashkuara, të cilët i akuzon si partner bashkëfajtor në taktikat e Hamasit. Njoftimi u bë i ditur nga zëdhënës i qeverisë izraelite, Elion Levi. Sipas tij, Izraeli do të shqyrtojë kërkesat për viza nga punojësit të OKB-s ras pas rasti. Visa requests by UN employees will no longer be granted automatically and will instead be considered on a case-by-case basis. Levi akuzoi Kombet e Bashkuara për mbulim të Hamasit, duke thënë se ata nuk arritën të dënonin organizatën terroriste për aktivitetin e saj të supozuar në spitale dhe vjedhjen e ndihmave të destinuara për civilët në Gaza. Failing to condemn Hamas for hijacking aid and failing to condemn it for waging war out of hospitals, they have been complicit partners in Hamas's human shield strategy. Irani paralajmëron Izraelin për kundërpërgjigje. Ambasadori i Teheranit në Kombet e Bashkuara, Saedi Ravani, tha se sipas ligjit ndërkombëtar dhe kartës së Kombeve të Bashkuara, Irani rezervon të drejtën legjitime për t'u përgjigjur me vendosmëri Izraelit për vrasjen e gjeneralit të Gardës Revolucionare Mousavin në Siri. Reagimi vjen përmes një lete drejtuar sekretarit të përgjithshëm të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres, nga ambasadori i Teheranit në OKB. SBA shkatron 12 drone dhe 5 raketa të lëshuara nga Houthi mbi detin e Kuq. Ushtria amerikane njoftoi se kishte zgjësuar drone dhe raketa të lëshuar nga rebelët e Menas të mbështetur nga Irani. Ushtria amerikane dislokuan në rajon, rrëzoi 12 drone sulmues, 3 raketa balistike kundra njive dhe 2 raketa lundrime në detin e Kuq rreth orës 10 të mëngjesit, njoftoi Komanda Qendrore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.